Sot Muftinia e Bashkisë Fetare Islame në Gostivar, ashtu si vitet e kaluara, tradicionalisht në natën e 27 muajit të bekuar të Ramazanit, respektivisht natën në cilën përkon edhe nata e Kadrit, organizon manifestimin e saj tradicional për të përkujtuar vlerën e madhe të kësaj nate. Kuptohet që sonte është nata e 27, ku nga shumica e dietarëve islam ka një pajtueshmëri në atë se nata e Kadrit përkon në natën e 27, sepse pejgamberi alayhis salam në këtë natë është vërejtur për kushtimi i tij, për ulësia e tij në ibadet, sidomos në 10 ditëqinë e fundit, por nata e 27 ka qenë si një natë e veçantë. Nata e Kadrit është natë në cilën Allahu fuqiplot lëshon faljen e tij. Është natë në cilën besimtari shpreh teuben e tij, shpreh pozicionin e tij përpara krijuesit të vet, Allahut fuqiplot. Është natë në cilën përcaktohet gjithçka për njeriu. Përcaktimet më të mëdha të vitit i cili do të pason. Është natë në cilën përcaktohet mbi lindjet, mbi vdekjet, mbi furnizimin, mbi gëzimet, mbi vështirësitë, mbi mundet, mbi sfidat të cilat njeriu mund të ballafaqohet. Është një natë pra ku njeriu duhet të kthehet vetes së tij, spari të bëjë një kontroll të kaluarës së tij dhe një herë për gjithmonë të vendosë, pa marrë parasysh se çfarë jete ka pas, të vendosë se do të jetë i drejtuar drejt rrugës së mbarë, drejt rrugës së drejtë, drejt rrugës e cila do t'i sjellë paqe dhe harmoni në zemrën e tij, në shpirtin e tij, në jetën e tij e kështu me radhë. Por mbi të gjitha, nata e Kadrit është natë në cilën Allahu fuqiplot lëshoi dritën e tij mbi mbar njerëzimin. Është natë në të cilën zbriti Kur'anin famullar, udhëzim, ai cili ndan të vërtetën nga e kota, libri i cili një herë për gjithmonë besimtarit ja hapi krahërorin e tij dhe i tha orientimin për jetën e tij. Besimtarit i jep shërim, është rahmet, është mëshirë nga ana e Allahut fuqiplot si libër. Për atë nata e Kadrit veçohet sepse në këtë natë Allahu fuqiplot nga lehvi mahfudhi në qiellin e dynjas zbriti fjalën e tij, fjalë e cila do të plotëson begatit dhe dhuntit më të mëdha të Allahut për mbar njerëzimin në përgjithësi. Është natë në cilën Allahu fuqiplot lidhi qiellin me dynjan, sepse njerëzimi do të kishte shembullin më të mirë të personalitetit më të ngritur dhe të më të përsosur si ishte Muhammed Mustafaja, sepse nga kjo natë fillon edhe pejgamberlloku i Muhammed Mustafas. Por kjo natë neve na shoqëron me diçka që edhe pse Kurani para 14 shekujsh u zbrit dhe atëherë ishte meleku Gjibril, ai i cili ishte në komunikim me Muhammed Mustafan, por Allahu fuqiplot këtë mujshde, këtë siharish të melekve të Allahut për çdo vit u sjell besimtarëve. Besimtarët të cilët këtë natë do ta kalojnë me dua, me lutje, me lexim Kuranit famullar, me gjithçka, me sadakat e tyre, me kontributet e tyre, me afërsinë familjare, me mbrojtjen e farefisit të për të qenë në rrugë të drejtë, ashtu si Allahu fuqiplot ngarkon nga robërit e tij. Është kjo natë që do të na përcjell të gjitha lagjet, gjitha shtëpitë tona me lekë të Allahut në krye me Gjibrilit. Dhe kjo do të zgjasë deri në Adim. Pra është natë e mundësive shumë të mëdha. Atë natë ku Allahu fuqiplot ngrit vlerën e besimtarit, përcakton fuqinë e tij mbi besimtarin. Është natë në cilën pozitat e besimtarit ngriten në këtë natë. Dhe është natë cilën Allahu fuqiplot mbi të gjitha lëshon faljen dhe mëshirën për robërit e tij. Më lejoni që në emër të Muftinisë Bashkisë Fetare Islame të Gostivarit, të gjithë besimtarëve t'ju uroj natën e Kadrit, me lutje Allahut fuqiplot që Allahu të gjitha leximet e Kuranit famullar
duat e tyre, namazet e tyre, i madhi Zot të i pranoj dhe kabul të i bë.